Eurodeputeti socialist Hans Svoboda mendon se përpara aplikimit për statusin kandidat, Shqipëria duhet të presë mesazhin pozitiv informal nga Komisioni Europian. Ekziston një shqetësim i vogël, kontaktet me qeveritë të ndryshme dhe Komisionin, sepse nëse aplikoni më herët se ç'duhet, thot ai, do të zhgënjeheni, ndaj duhet aplikuar në momentin ku pritet se ka sinjale pozitive për të nisur negociatat dhe se janë përmbushur kushtet e stabilizimit asociimit. That there is a positive signal. Reforma elektorale dhe dialogu politik mes pozitës dhe opozitës vlerësohen si dy pika kyçe që mund të ndikojnë pozitivisht për marrjen e statusit kandidat sipas eurodeputetit Svoboda. Important is that the next election function totally correct, that the election law. Është i rëndësishëm një sistem zgjedhor korrekt. Ligji elektoral është sipas standardeve europiane dhe vendi tregoi se një nga problemet e ngritura në mënyrë të përsëritur në Parlamentin Europian, kodi elektoral u krye. Së dyti, dialogu mes opozitës dhe qeverisë për çështjet europiane të jetë i qëndrueshëm, dhe së treti, lufta ndaj korrupsionit është bërë në mënyrë të njëtrajtshme. Dhe këto tre çështje përbëjnë progresin e shpejtë të Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Antari i Komisionit të Jashtëm dhe nënkryetari i Delegacionit Europarlamentar për Evropën Jugëlindore Hans Svoboda tregoi se grupi socialist është tashmë i kënaqur për sjelljen e Partisë Socialiste në Tiranë. That is also positive for us in European Union because that is what we always. Kjo është ajo çfarë ne u kemi kërkuar, që të jenë opozit brenda vendit, por konstruktiv, pro-european me qeverinë jashtë vendit. Connection with the government externally.